Policia njëfton se një aksident i rënd që ka ndodhë në Malishev, ku edhe janë lënduar tre persona. Aksidenti ka ndodhë në rrugën Ymer Krasnichi në Malishev, ku ka ndodhë kjo aksident trafiku me që rast janë lënduar, jo më pak se tre persona njëfton policia e Kosovës. Raportohet edhe për një aksident trafiku, pra në mes të dy viturave civile, dhe si pasoj e këti aksidenti për posë dëmeve materiale, lëndime trupore kanë mësuar dy femra dhe një mashkullë të lëndurit të kanë marë ndime në parë në që të Malishevës dhe janë nërguar më pastaj në që në Prishtin për të të mantë mjekësor. Kështu thuhët në mes tjerash në komunikatën për media nga ana e policisë Kosovës. Kurse një tjetër i policisë bënd të ditur se në fshate në Rados të komunës e Rahovecit ashtë arrestuar një person i dyshuar, pas e njëti në shenjë revolte për largimin e ti nga puna ka shtën mërën mëzjarën drejtim të një personit tjetër, një policia e Kosovës. I dyshuar i ashtë arrestuar kurse viktima nuk ka pësuar lëndime, gjatë kontrolet në shtepinët të dyshurit është gjetur dhe konfiskuar një pushkë gjusme automatike me nëndë fishek të kalibit 7.62 mm, në kaqë me vendim të prokurorit të dyshurit është dërguar në mbatjet të paraburgimit bënd të njohër policia e Kosovës.